Horoskopi Ditor, 23 janar 2021. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin ton të YouTube-it në Publia Alp duke bërë subscribe. Dashi, këtë ditë shtunë do t'i gjej të lindurit e kësaj shenjë në dominimin e nervozizmit i cilë do t'i të shtrirë në të gjithë sektorit jetësorë që nga jeta profesionale dhe tek ajo familjare dhe sentimentale. Do të gjeni vetën duke kritikuar dhe ka shumë gjëra që më t'ju kthejnë kundër, ndaj duhet bëni tepër kujdes. Demi, gjatë kësaj dite duhet të guxoni dhe kërkoni pasi ka persona që mund t'ju japin përgjigje. Do t'jeni në një pozicion avantazhues dhe që mund të merrni informacione të rëndësishme lidhur me dashurinë dhe botën sentimentale, si dhe do të arrini të konsolidoni një raport të mirë dashuror. Binjakët, të lindurit e kësaj shenje duhet të përpiqeni t'i afrojnë duke zgjidhur situata delikate që kanë të bëjnë me botën profesionale, sentimentale, por dhe familjare. Do duhet të lini me një anë polemikat e të shkuarës dhe retrospektiva juaj duhet mendoj vetëm pozitivisht. Gaforia, parashikohet një sër sfidash dhe kompeticione të cilat kanë të bëjnë me kryesisht me jetën sentimentale. Do të arrini të çoni deri në fund disa nga çështjet më të rëndësishme ditës tuaj për të dalë mban, por duhet të largoni disa kërkesa të tepërta. Luani, këtë ditë shtunë nuk do të jetë shumë pozitive për lindurit e kësaj shenje astrologjike, por parashikohet një pakënaqësi e përgjithshme gjatë kësaj dite si në sferën profesionale, por dhe në atë personale. Lind nevoja për të përveshur mëngët në mënyrë që të dilni nga kjo situatë vështirë. Virgjëresha, duhet bëni tepër kujdes gjatë kësaj dite. Duhet të qarsoni mirë angazhimet tuaja profesionale pasi parashikojnë mundësi të shumta për sukses, po ashtu parashikojnë probleme shëndetësore të cilat nuk duhet t'i neglizhoni. Peshorja, gjatë kësaj ditë të shtunë, kjo shenjë do të jetë dominuar nga ndikimi negativ i yjeve, sidomos në sferën profesionale në planet për të ardhmen. Mundoni të mos i komplikoni raportet ndërpersonale. Akrepi, kjo ditë do të jetë mjaft pozitive në sajtë ndikimit favorshëm të yjeve, do të arrini të përqendroheni shumë në reflektimet e brendshme duke bërë të mundur një shtys drejt të ardhmes tuaj. Shigjetari, do duhet të bëni kujdes ndaj ndjenjave gjatë kësaj dite, e cila mund të ketë një tërheqje ndaj personave nga një periudhë që parashikohet jetë kritike sa i takon sferës sentimentale, por mundoni të jeni i qartë me veten tuaj para se merrni vendime të cituara. Britsjapi, sipas astrologut italian Paolo Fox dhe portalit Publial, parashikohet një ditë mjaft pozitive për lindurit e kësaj shenje astrologjike, do mund të korni një sër suksesesh sidomos në sektorin profesional, nuk përjashtohen mundësitë për takime në sferën sentimentale dhe për të gjithë ata që janë vetëm. Ujori, të gjithë të lindurit e kësaj shenje astrologjike mund të gjejnë krejt papritur një zgjidhje për problemet e tyre. Do ndallim nga situata kritike të javëve të fundit, janë disa sektorë jetësorë të cilët nga e mërkura parashikohet jetë mjaft pozitive. Do të vjen me peshqit. Duhet të tregojni më shumë sinqeritet dhe të gatshëm për të kuptuar të tjerët. Mundoni të zgjidhni situatat konfliktuale në disa sektorë në mënyrë që të gjeni qetësinë e merituar.